Yo, prossimo sito Mr. Divinity per Gaming, Mr. Divinity Internet Cafe Simulator Supermarket di Mr. Cafe. Io mi do l'una c'è un sobosco di Internet Cafe, è per Gaming e è per Supermarket, è un boss. Vedo ogni simulatore, mi sono bella su set command, new game, e mi deve nos. Gaming. Market. Rubens Gaming Market. Se trovi che io mi farò un bello sul suo commento. Per due secondi di numero e due legge se stai con me. Ni. Due. Tre. Quattro. Pes. Giost. Stop. Tiet. Non. Spesso ci chiedi buon legge se stai con me. La pacca ho per lui. La dume in mia fantasca. Se si chiede lui. Quando problema. Ma fa la gloria. Diket. Mos. Nije mi rast. Kamera go po pak si pak. Veši ga ljubim ga blago. Pa ja me maus. Tash, kam i blje shto. Kam i blje do qese për mbetorina, koshe dhe. I kam 2 milion. Po, për. Përse dhe me bëdi shka. A ka drita janë, tëmë si s'ka. Këta është kam i ble ata. Se do të me ba një herë që thot kjo dhe pas e vjena që thot loj edhe të vjen ku me shku me i ble gjanët. Shumë magë vesh. Kërkaj shumë djesë. Dhe është isha dhe më da nëse do një ta kryim. Një kash, një me pashtru, edhe dy copi kjena kësha. Një kushtan një dy eve. Për baje për blej do. Për qëjtë të qenë. Së di se kam blerë veç, kam blerë dhe. Oh, sa keq mi gëllë lagë. Shumë keq. Kërkaj në djetë shumë. Ja, kret, ishe të shiku, ishe i kam ullë kret, i kja. Kret edhe s'ka ba si gja. Këtë i kam ullë e? Kam ullë i këtë low. Këtë se di që është në fakes. Të është dolle. Këtë i kam ullë. Është qesim që e këtë koshin.
Kindly subscribe, comment, să dăm un like, să încheiem micul video. Camera lui, să mă gândesc că cu iat. Nu, este deja și topi pas camara. Ce să? Paxi și un pasca. Mă să te șom. Pauză, iar am dat asta. Încă și pauză. Ce ești de față? Cum? Să spui de bani mai lai? Nu rupem bani market and buy. The first thing internet computer. Doble mierda. Кошки, кошки. Ну-ка дис. У тебя мундет? Я аски. И я обей маркет. Да блин. Таволин. Парик. Компьютер. Телевизор. Па. Компьютер содержит. Маус. Я кос. Я. Сиди, я мы войду директ на маркет. Куда все это дает? Wait for a delivery to your stop. Where are they? Here. Pardon me, ma. Ox, what is it? Then, oh, enjoy that mirror, Ita. Oh, pa, ash, fine. Pom. Nu știu, mai vreau după apte, ea? Opa. Nu mai pe la dit, mai bau și un blec, ala mai ble. I-am t-i fut mai la se... Știi, ca sunt cum, nu știu, ca... Ca așa. Hai du-te la n-ai mare. Prepa schemet. Coșmar aia. Tavolină. A, ana cit, ana, la pasca cit, tavolin, na hunger book, ha? Yo, mea.
Cop and more. Papa? That would be the last computer and mouse in Janet. Det man får av för problemar. Det är av för som. Att jag får det man får problemar. Som mage. Tjena, vad är du här? Ja, det är på ett sätt. Det är jämt ett sätt. Att det är super. Det är ditt säkert på. Nu går ditt säkert på lagu. Oh, це як комп'ютер, це ж ще інше. Куди вас інше не буде? А як це не крутого, ті комп'ютер, це компаси не... Вас... Та! Та! Гіла, гіла! Сад я мар дурен, це сді. Може двері має. Ну, що це вже нас сідає? Вийшов вас на кандель найдя. Sorry, yellow mouse. Can you do it? Yes, to do it. And I didn't say good feeling. The feeling good for the man. Good hop at the other time. Now, school, 10 minutes of this to go on here. That's. Åh, sei lol der. Bah, tjaka du. Asch mor sin gata APS. Mor titta i duschen. Schieferne, schieferne das. Ja, gut hüt, ey. Det är så duscha med ett ragu, eh? Men asså, missen ikke bet. Betorina ditt er dom mitt rett. Hit med hopp. Ekto. Nei, hjemme med hopp. Ooh, got a little poof. This is about my loot. Chandra. Ну, а в того ляг, ну, Саша, суфитал, это трать на труину. Ха!
Andor mě háptáš? A rova kreci, dět mě mát mě automatik. To se na džitku už padáši. Ndo je prida čo ma ti mi bo i taš automatik me je bo prme me ja bo start kompjuterit me ja nez edhe me mja me e venas leku në direkt jo me me mu bo një qenë vet aty djema se do një për për i taš për i kam një mi euro jo një milion fal një mi euro sash lele të dë pa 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 E erdi vajza, të lojt. A më kërë gëllicet. Tani, a i ka mune 1 milion, e ka të që 25, tani dhe be 2 milion që nërë dhe i blej 2 kompjuta të reja. Dhe të më letë dhe këto. Presim sa t'i bëj do bëj do lega do njësim prap jo më dhe vëzëm që me thënë që i banëm 1 milion edhe 2 kompjutra i banë tash i në dhe level 4 do t'aj një qëtë do bëj do bëj një kompjutër 3 Bëjmë start këtu, bëjmë pak fokus bëjmë auto aji, ma zoni do shëm ingre bëjmë tash marketi table Lim, njërë këtë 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 keyboard mouse ja, bukë kje i tash ju marëm elekt edhe dhe bledhe i këtë një shelf të dy edhe të gjallin ushtë në kon vetë u, ju plus më rësë Së di ta marrë këtë, së di se ta marrë këtë. A ta marrë shelfin. Marrë. Shkam... Marrëm i të Shelfi Ski në leki mas me zmalu Për fëllim jë dhe lënë këto Për fëllimin në të elën aty
Dhe kosen, ta marrëm tash. Pa marrë. E të mrapsht. E marrëm edhe i këtë. Epa. Për fillim i ndri lënë këto një herë. Fokus, fokim, s'ka shumë fokus. E ne, një në kërë dalim, shkojmë të shpet këto, këtë duhurë me se të bagojmë, të fatuar, i bagojmë, një zëndritat e një avonal buk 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 kam harru më hangë buk skogje het skogje se kolla het shvit shpit se rëgullim map shpit shpit E të si mu e me marë. It, it, it. Ble, ble. Haj, beq. Marë me pi. Super, tash super, jena, uuuu, rash minu shumë. Se shkoj e blej shumë gjarë. Sa shumë lagë. Yes, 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 vitash, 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 me ngre. Jema po blej do produkte shpejt. Marim ta dyja, ma marim ta dyja, u 70, 70 kushtun. Blejmi ta, 70 është të t'mequ atë, t'mequ. Zë e musha raftin e produkte. Të duke të duke të miler atë edhe i përshë gjarë i vënat që është presim e bolek presim e bolek e të regojmë edhe një pjesë vogël kër të vije e të regojmë shumë e njerë i kjo Në ka shpër me përfundu i vlojë, e këtë video, episodin e parë. Masara bëllek subscribe, comment. Këtë masara bëllek subscribe, comment. Do lume e këtë lojë. Ka pak veç pak lag ka. Edhe shumë fërndet që shikët video ndër e këto. Do vërgjën me episodin e tytë. Shimë vërgjën. Bye bye.